Që prej një shkurtit kur nisi edhe aksionin në sektorin e ujësjellës kanalizimeve janë arkëtuar 9 milion euro. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri tha se ka ende punë për t'u bërë pasi duhet që të instalohen edhe 300.000 masa të tjerë për të pasur nën kontroll situatën. Duhet jenë 300.000 të tjerë që duhet instalohen si rregull. Po të marrësh parasysh nivelin e investimeve në këtë element ka të rëndësishëm që është matja e ujit, sepse në fund aty është dhe konsumi, për të kuptuar se ku jemi duke shkuar dhe ku duhet arrijmë. Nga ana tjetër janë 9 milion euro të tjera të ardhura. Gjiknuri u bëri thirrje bashkive që të përmirësojnë punën në kuadër të aksionit, ndërsa theksoi se të ardhurat e mbledhura do të përdoren për shlyerjen e borxhit ndaj OSHE-s. Likuidimin e borxheve ndaj sektorit të energjisë elektrike dhe dyta për investime të nevojshme sidomos në maca, pra në sahatet e ujit. Pse ai është investim që ta kthen mbrapsht dhe unë e quaj një investim krejt normal. Drejtori i Agjencisë Kombëtare të Ujësjellës Kanalizimeve u shpreh se reforma ishte domosdoshme, në një kohë që ky sektor ishte i përfshirë në borxhe dhe kishte arkëtime të ulta të detyrimeve. Klientët familjar janë debitor ndaj ujësjellës me 10 miliard lekë, klientët ente private 1.7 miliard, klientët institucionet 0.6 miliard, klientët shitja me shumicë 0.3 miliard. Ndërsa për detyrimet që ujësjellësat kanë kundrejt të tretve, shifet që ajo është më seriozja dhe është detyrimet kundrejt OSHE-s me 4.6 miliard. Qytetet që kanë performuar më pozitivisht në kuadër të aksionit janë Durrësi dhe Tirana, dhe sipas ministrit mbështetja nga qeveria do të jetë më e lartë për ndërmarrjet e këtyre dy qyteteve.